Horizont nga Leonard Koja në Window Radio.de. Mirë mbrëma të nderuar miq dhe mirë se u ritakuam sërish së bashku në puntatën e emisionit Horizont. Sot është data 8 janar 2026, jemi akoma në të ditëqin e parë, pra akoma s'kemi shkuar në 10 ditëqin e parë të 8 janarit, dhe unë dua të gjithë dëgjuesët të rinj dhe të gjithë atyre që na ndjekin në këto momente që janë afruar pranë valve të Window Radio, t'ju them gëzuar vitin e ri 2026 dhe t'ju them qoftë një vit i suksesshëm dhe i mbar për të gjithë ju dhe për familjet tuaja. Unë jam Leonardi, si që dini, live këtu nga studia qendrore në Gjermani, dhe ju them të gjithë dhe faleminderit dhe mirënjohje që ju na kushtoni kohë dhe na dhuroni kohë duke na ndjekur dhe duke na suportuar, duke na dhënë mbështetje, duke na kritikuar, pra sepse ne rritemi me kritikën tuaj, me mbështetjen tuaj, me suportin tuaj, me mendimet tuaja, pra Window Radio është vetëm e juaja dhe ne stafi jemi thjesht shërbëtorët tuaj. Atëherë, Window Radio, siç e dini, një pjesë e mirë e dëgjuesve dinë se ku mund ta ndjekin dhe mënyrën si mund ta ndjekin, por unë e përsëris për të gjithë ata që janë dëgjues të rinj, Window Radio mund të ndiqet në website-in zyrtar windowradio.de, ku është 24/7 live me muzikën e përzgjedhur nga DJ Bledi dhe tekniku i Window Radio. Aty mund të gjeni dhe informacionin dhe lajmin e fundit, pra nga showbizi, politika, fusha sociale, sporti e shumë të tjera. Window Radio mund të ndjeket edhe përmes platformave ndërkombëtare, pra siç ju kur e dini, përmes aplikacionit Radio Box, e cila është platformë ndërkombëtare, dhe aty mjafton të kërkoni Window Radio dhe ne jemi aty. Po ashtu ndiqet edhe në platformën më të madhe botërore TuneIn, ku edhe aty e njëjta procedurë është të kërkoni Window Radio. Ne jemi edhe në platformën Radio Shqip, ku është platforma më e madhe e radiove shqiptare në diasporë. Po ashtu mund ta kërkoni edhe në Google Search, normalisht windowradio.de live, dhe është emisioni dhe është edhe muzika në 24 orë në 7. Edhe në faqen zyrtare të Facebookut, windowradio.de, aty mund të kërkoni në Facebook dhe ne aktualisht jemi live, pra në Facebook ne jemi vetëm kur i kemi emisione live, por ju mund të pëlqeni Window Radio në faqen e Facebookut, sepse aty janë edhe informacionet dhe lajmet e fundit që stafi jonë përpiqet të përzgjell për të gjithë ju. Emisioni i sotëm, sikur se çdo emision, është ritransmetim nesër në orën 13 me orën e Evropës, është pra vetëm në radio, pra vetëm përmes platformave apo Google-it apo në website-in zyrtar, me fjalë mund të ndiqet Window Radio nesër në ritransmetim, sepse jo në Facebook. Po ashtu emisioni do jetë nesër edhe në faqen zyrtare të YouTube-it, Horizont Window Radio hapësirë dhe kjo është disa nga mënyrat që ju mund të na ndiqni edhe në emision live, po ashtu edhe muzikën e përzgjedhur, sikur e thash, që është e përzgjedhur nga DJ Bledi dhe tekniku jonë. Si dhe, ka disa mënyrat e tjera për të gjithë ata që kanë programe Android, pra tablet, kompjuter, Samsung, telefona që kanë programin Androidit, aty mund të shkarkojnë Window Radio dhe ne jemi aty. Pra, gjithsesi, miqtë e mi, unë duke u falendëruar si gjithmonë, sepse ju jeni ata të parë dhe ju jeni ata që na ndihmoni dhe na mbështesni gjithmonë, dhe kërkoja miqësisht të bëni një shpërndarje të Facebookut që të na afrohen sa më shumë miq dhe dëgjues të rinj, që të kemi mundësi të bashkëbisedojmë dhe të komunikojmë njëri me tjetrin. Pra mund të shpërndani në faqen tuaj të Facebookut apo dhe në për grupe të ndryshme. Të nderuar miq, ju vazhdimisht mua më keni thënë që Leonardi merret vetëm me politikën, fton vetëm politikan etj.
Sonde Horizont është një emision totalisht i veçantë, të quhet të veçantë sepse jo thjesht Leonardi ka ftuar një të ftuar të veçantë, por i ftuari është vërtet i veçantë, është një nostalgji e brezit tim, e brezave të rinj, të thosha të viteve 90, ku ne jemi rrit me këngët e atij, ku ne atë kemi patur ivull, atë kemi patur gjithçka në brezin tonë, sikurse ju sot flisni për këta të rinj të tjerë, për noizin apo për stresin apo ku di unë, pra për këto grupe të reja, për këngëtarët e rinj, por në vitet 90 edhe ne kemi patur ata ivujtan, edhe ne kemi patur ata që dëshironin vazhdimisht, sikur vetëm të kishim mundësi t'ja dëgjonim këngën dhe ishte gjë e mrekullueshme për ne, sepse sikur të gjithë e dini që në atë kohë nuk kanë qenë rrjetet sociale, nuk kanë qenë mundësitë e shumta të mediave dhe ne ndronim që ti dëgjonim, sepse ti takonim ndoshta edhe nuk e kishim shumë ëndër sepse na dukshin shumë të pamundshëm për t'i takuar. Pra që mos e zgjas shumë unë me monologun tim, sepse unë nuk jam shumë i monologut, unë sonde kam Çlirim Denaj, pra zotin Çlirim Denaj, këngëtar i viteve 90, dhe është ai që ne jemi rritur me këngët e tij, jemi rritur me frymëzimin e tij, jemi rritur me rebelizimin e tij, pra dhe për të gjithë ata që ndoshta Çlirim Denaj nuk e kujtojnë, por do i thosha, ky është pirati i zemrave. Dhe ne do e zbulojmë gradualisht që ky pirati i zemrave sa pirat ka qenë dhe pse ky pikërisht pirati i zemrave. Pra ky ka qenë ai që ka vjedhur zemrat e të gjithë të rinjve shqiptar, ky ka qenë ai që ka dhënë motivin e të rinjve shqiptar, ky ka qenë, pra jo i vetmi, por pra, një ndër ata, por pirati i zemrave është, do themi, hit i viteve 90 dhe deri vonë. Kështu që edhe sot është gjithmonë ta klikoni në YouTube Çlirim Denaj dhe aty dëgjoni këngët e tij, por dëgjoni edhe piratin e zemrave. Zoti Denaj, mirëmbrëma, përshëndetje. Jo, shiko, zoti Denaj, nuk janë fjalë të bukura, por janë vërtet, sepse unë jam ai brez që jam rritur me ato këngë, jam ai brez që jemi përpjekur edhe t'ju imitojmë, qoftë edhe në veshje, qoftë edhe në sjellje, qoftë edhe të këndojmë në një varg të këngës tënde, pra keni qenë ai që na keni dhënë, po them, një suport shpirtëror apo një energji ndryshe rinisë tonë. Unë të jam vënjos që në këtë orë të mbrëmjes ju shkëputni nga familja apo nga programet e tjera televizive dhe jeni me mua dhe me dëgjuesit e diasporës dhe vërtet mirënjohje pafund. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, por në këtë mes nuk le dot pa përshëndetur edhe ndërmjetësuesën, ajo që më ka shkruar dhe më ka kërkuar me shumë këmbgulje dhe që bëri ndërmjetësimin së bashku zonjën Madiana Nuredini, e cila edhe ajo është një ivull, me që u ka si ivull, është rritur dhe ajo që jemi e bërë që është rritur me këngët tua dhe do na ftosh piratin e zemrave. Shumë respekte. Zoti Denaj, tani ju normalisht jeni njohur, sikur e thash, dhe nuk është nevoja që unë të bëj shumë monolog, por duke patur parasysh që radio jonë është diasporë dhe diaspora ka nga të gjitha kategoritë sociale të dëgjuesve, kemi edhe nga Kosova, Maqedonia e Veriut, Malizi e tjerë, plus që janë edhe mosha të ndryshme. Nëse fare shkurt një biografi të Çlirim Denajt. Brenda artit.
Jo, patjetër. Ne gradualisht do mbulohemi ta zbërthejmë Shqirim Denajn dhe do mundohemi që edhe atyre që janë brezi im apo brezi juaj, por më tepër për brezin e ri që na ndjek në diasporë, do përpiqemi që të kuptojnë diçka dhe për jo thjesht për Shqirim Denajn, por më tepër edhe për rrymë e muzikës apo për artet e viteve 90 apo të atyre viteve, sepse me të vërtet ju keni qenë në kushte jo ndoshta kaq favorshme që ka sot, a kupton, por keni bërë atë që jeni themeli, baza dhe çatia do thosha artit, sepse ka qenë kënga, muzika, ka qenë bio, ka qenë si thosh përcjellja e emocioneve, ka qenë përcjellja e mesazheve, ka qenë gjithçka bio. Që ajo ka qenë që u harroft. Shiko, ne do flasim edhe për piratin e zemrave, por doja, sepse unë jam përpjek të holumtoj apo të lexoj diçka rreth jetëshkrimit tuaj dhe po sot ka mundësi pa fund, janë televizionet, janë mediat, janë YouTube-et, janë rrjetet sociale, sot ka patjetër, duke patur parasysh që me fjalë i vendimi juaj, pra prezenca juaj me aq pak publicitet, po themi mediatik, kjo është e gjë më e bukur që brezi juaj ngelet gjithnjë, si thosh, në kujtesën tonë edhe të hershmen, por edhe në nostalgjinë e tanishme. Po ja, për shembull, këto te këngët e shekullit. Shumë e bukur. Më thritën mua ato, domethënë atje sigurisht që përzgjidhen këngët më të mira që mund të ketë gjatë ndër vite, dhe isha një ndër ata dhe unë që i ftuar në atë emision. Edhe u gëzova shumë sepse thash, prapë na kujtojnë, domethënë nuk na kanë harruar. Jo, me fjalë, përveç jush kanë qenë disa, me fjalë, po them për këngëtarë, për shembull, ka qenë Aleksandr Gjoka, ka qenë Makashi, Alma Bektashi, ka qenë një plead e mirëfillt artistësh. Elton Deda, pra nuk është mund t'i marrim me emra, por ka qenë një plead. Po, që i kanë rezistuar dhe kohës. Kjo është pra, që po flas që kanë rezistuar kohës dhe duke patur parasysh vështirësitë e kohës, dhe sigurisht e cekëm, dhe ti ekzistosh kohës, kjo është ajo gjëja më e bukur që edhe ju bën të ndjeni krenar ndoshta me veten tuaj. Po sigurisht kur pse mos të ndjem krenarun kur juve një radio që jeni diku në një shtet tjetër atje, edhe më kërkoni mua në intervistë, domethënë kjo është një kënaqësi për mua që ka akoma njerëz që ne na kujtojnë. Dhe më vjen mirë për këtë. Jo vetëm për mua personalisht, po dhe për gjithë ata që janë si puna ime. Shiko, duhet që media
okay, ne jemi një media në diaspor dhe jemi një media që thosh përpiqemi të bëjmë aq sa mundemi, sepse të gjithë jemi të angazhuar edhe me punë të tjera dhe kjo është më tepër diçka si thosh ajo dëshira për të lidhur shqiptarët, për të dhënë mesazhe sa më shumë pozitive, për të komunikuar pak ndryshe me diasporën, se jo se nuk ndiqen televizorët e Tiranës apo të Kosovës këtu apo të tjerat, por thjesht për të bërë diçka ndryshe. Dhe siç është mua të paktën më dhëm shumë që mediat e mëdha, po themi në Shqipëri, me fjalë të televizionit, të radiot në Shqipëri, më duket se fare kanë lënë në hije këtë plead, flitet shumë pak, diskutohet shumë pak, transmetohet shumë pak këto këngë. Pra, nuk është puna tek brezi im, tek brezi jon. Problemi është tek rinia, për të kuptuar atë çfarë si ka lind ose çfarë si janë rrit prindit e tyre dhe në këtë pikë, sinqerisht, më falë që të them shlirim shumë në formë miqësore. Ka problem. Si ndjeni këtë pikë, më fjalë, sa ndjeni të vlerësuar në përgjithësi nga media, jo nga publiku? Nuk është se nuk na kanë vlerësuar dhe na kanë harruar komplet, por edhe ka të bëjë kjo që tash kanë vëshuar dhe shumë të rinj dhe sigurisht jepet prioritet të rinjve edhe mirë bëjnë. Po patjetër, po. Sepse kanë ndryshuar shumë gjëra sot, janë mënyra e transmetimit, mënyra e këngëve, mënyra e kënduarve, mënyra janë shumë përveç se desha që të them që vërtet kanë ndryshuar shumë gjëra, por puna është që duhet ruajtur dhe një farë një melodi në këngë, mos jetë vetëm kështu për gitare si ku po flasin ose këto këngë të reja për shembull që kanë shumë pak tekste ose poezi fare për brenda tekstit. Pa dash të ofendojmë askën, por për vetë se Leonard shpeshherë i bëj pyetje vetes, them ore, këta po ti pyesësh mbasi e regjistrojnë këngën, i mbajnë mend këto fjalë, çfarë thon? Janë ca tekste vërtet çuditshme. Gjithsesi, e di nuk do të të vësh këtë sepse është një Po zoti Denaj, më duket se kemi diçka problem interneti me zotin Denaj, me zotin Shërim Denaj, me piratin e zemrave. Shpresojmë që të rikthehet zoti Denaj, pra të rikthehet e interneti apo diçka ka telefoni i tij atje. Do shohim të tentojmë të krijojmë të lidhemi sërish. Alo? Po shërim sepse nuk e di, ndoshta pat luajtje interneti aty tek tia, nuk e di, ka pat një shputje. Jemi në rregull? Po, tani po. Tani besoj që është. Jo, më vjen me eko mua zërim. Po në përsëritjet. Okej, shpresoj që gjatë bisedës do kemi mundësi të merret Bledi që të mund ta rregullojë dhe ne të vazhdojmë bisedën. Okej, s'është ndonjë problem, do hajde në rregull. Shpresoj që do rregullohet. Dhe po të rregullohet mirë prapë. Tash të kemi parasysh sepse jemi në dorë të teknologjisë, në dorë të internetit. Po, normal, edhe unë. Edhe teknologjia ka ato moskokçaret e veta. E rëndësishme është që pak të kuptojmë atë që themi, çfarë themi, kuptoj. Pa diskutim. Shiko, të kalojmë pak tek çlirimi i hershëm. Ju përjardhja e prindve të tuaj është nga Labria. Ju jeni rrit në Tiranë. Tani rrit në Tiranë. Ju jeni më shumë, mi flasin jeni veten. Sa jeni veten vlonjak. Duke patur parasysh që jeni çon Tiranë. Shiko, You are listening to Window Radio. Në pisin tim, domethënë,
Kam qenë i rrethuar gjithmonë me lebër, me labër, domethënë. Po. Dhe sigurisht që kam marrë shumë, domethënë kur jeton me një still merr, sigurisht që merr nga këto. Edhe nga zakonet e këtyre. Po jam i gërshetuar unë sepse jam lindur në Tiranë, jam nga fshatat e Vlorës në Orgjin dhe jam martuar me nuse nga Shkodra, kështu që unë jam i gjithë Shqipërisë. Nga keni bashkëshortën? Nga Shkodra në Orgjin. Po ne të pasim në dhëndër. Unë të pas kam dhëndër. Jemi nga Vlora, në Shkodër dhe në Tiranë, i do gjithë Shqipërisë. Me fjalë pas e kap cep në cep. Super. Kështu që jam i veriut dhe jugut. Super, ja, sinqerisht jeni mrekullueshëm. Por, shiko, nëse keni pak tek fëmijëria, ju me sa kam lexuar unë apo me sa kam njori unë, shpresoj që mos të gaboj, ju jeni djalë i vetëm. Dhe jeni rrit ndoshta edhe pak i llastuar, se si djalë i vetëm, si ne shqiptarët që i llastojnë pak më shumë djem. Dhe kam lexuar që dhe që keni vajt ushtar, keni patur disa prapësi tuaja, prapësi të moshës, keni qenë pak i lëvizshëm. Do ta filloj pak më herët. Kur kam qenë klasë 5 unë, i matë, i binte fizharmonik, i ka pasur për qefin e vetë, kishte mësuar me sa metoda italiane. Dhe më fut dhe mua në kursin e fizharmonikës, por kemi pas një pallat pioneri ku ishin gjitha ato profesionet e muzikës aty. Edhe më regjistron në pallatën e pionerit për fizharmonik. Mirë po, aty afër asaj kur dilja nga provat e fizharmonikës, ishte një kapanon ku shikoja fëmijët ato moshatarët e mi që bëjnë akrobatira. Dhe mua më tërhoqi edhe kjo anë e akrobatisë. Dhe avash fillova të merresha më shumë te akrobatia dhe unë arrita të bësha akrobat edhe kampion i Shqipërisë për moshën time, kupton? Shushi. Dhe aty, domethënë ka lindur që në klasën e 5 kjo dëshira për muzikë, për arte, për këto. Kuptonim edhe nga i madh që kuptoj. Pa diskutim, por kam ndjek diçka në YouTube për ju. I fillim, Po, i kuptoj. Por që kjo në një ide edhe dëgjuesit më fjalë që edhe ky pirat i zemrave apo ky Shirim Dena i viteve 90 nuk ka qenë kaq i shenjtë në fëmijëri më fjalë, kupton, po ka qenë një fëmijë i mbrap dhe kështu ka vazhduar edhe në muzikë edhe në ato rebelimet e kohës që ato s'kan qenë shumë të thjeshta për të bërë. Të them të drejtën, unë nuk kam lënë gjë pa provuar në jetë, të them drejtën. Super. Dhe kam mësuar një shkollën e rrugës, pastaj bëra shkollën. Nalet, e këta që më dafojnë. Jam rritur dhe në një dagje, kështu që ishe qik me probleme edhe si lagje aty, edhe i kam mësuar të gjitha llojet e gjërave në jetë. Mësova rrugën fillimisht, pastaj u shkollova. Pastaj u shkollova. Dhe me sa i mat mësoj ushtar pa shku 17 vjeçur. Po këtë desha dilja, pra duke patur parasysh disa prapësi tuaja të fëmijërisë adoleshencës, sepse ju herë jeni qenë regjistruar në gjimnaz, keni lënë gjimnazin, u kanë quar në një shkollë tjetër, u kanë arrestuar adoleshent në tren. Pra keni bërë disa prapësi dhe ndoshta babai i ndjerë është detyruar që ore pritër si ta zbus pak këtë unë se në morin qafë. Jo, ta qoj ta edukoj, thashë. Edhe vërtet ajo ushtria ishte një shkollë shumë e madhe, kush bën ushtrin, nuk e di. Si është quajtur shkolla vagabondëve? Jo, shkolla vagabondëve ishte tjetër, po ushtar. Qoj shpet ushtar. Di, por shkolla vagabondëve ka qenë shkolla e riedukimit, por ajo ishte edukimi. Po, di, por edhe ushtar që u ka qenë babai aq herët, si vagabond u ka qenë, kupton? Po, ka menduar më mirë ta çoj këtu se sa mos ma marrin në një shkollë vagabondë.
do doja... Po nesër është, janë ato të moshës që... Patjetër. Provoj çdo gjë. Patjetër. Dhe atëherë ishe pak me zarar se përzohen me ndaj problem shumë mundet edhe të fundoja në burg, kupton? Por unë isha dhe i përgëdhelur se më thonë po ti je yni, se familje dëshmori, familje komuniste. Si desi si je yni, më thosh. Edhe nga këto edhe nuk është se kam bërë kështu. Ja të qarë këndoja në i këngë kujti. Shiko, do doja të ndash me ne pak atë pjesën e kitarës në tren, që keni shkumbajtë, keni blerë kitarën në Durrës dhe... Po pra, ja me dy shokë të mi që ata i binin kitarës dhe i mora ata sepse dinin ta njëftin instrumentin, shkum Durrës dhe kur u kthyer në tren, ai shoqëronte, ai shoku tjetër që ishin dy në ata, njëri shoqëronte dhe unë këndoja në gjithë kuj. Edhe vinde me dalë një vurë na shite me inatë, o si që ka së bëshim, ne që në shep shumë inatë. Po varje më thonë, le, kush e di qartë, zdo që të kënojnë të kuja, si duket. Dhe, kur zbritëm të treni atje, po zblok 5 polisë atje në arrestunë, bërë. Nga lidhët. Dhe, ata shi interesoheshin për familjet i kujtës të fmi, dhe ata si duket, që nga ishe nga rridhja si familje, edhe më thamë përsa gjithë gjotën. Mos të gjojmë her tjetër më të ndonë shuja, se i dhe yni, këtonë. Dhe në pak të treni që ishim, ata dy kishin prinit oficera. Unë pa i kisha ko që thash, dhe trena liruam përsa. Shiko, okej, për kohën, për ne që unë kam qenë adoleshent, vitet 90 më kanë zënë adoleshent, por ndoshta sot duket diçka e çuditshme që të arrestoj policia për një këngë të huaj, ose për një gjë që sot duket krejtësisht normale. Sot nuk e besojnë fare këta njerëz kur i dëgjojnë këto gjëra thonë që janë të prapa. Po, tamam. Shiko, edhe ju që e keni përjetuar, edhe ti vetë që e ke përjetuar, kur e mendon thellë, thua jo, po s'ka mundësi, thua se ka qenë ajo kohë. Ore, unë dhe atëre nuk e mendoj, pëse që bëra më furë, edhe si tip kam qenë kështu, nuk kam pas shumë komplekse kështu edhe, edhe flusja është si mendoja, që bëra më, në këndora më, ku ti bëra dëmë më. Jo, se është propagandë, jo për kështu, për ashtu, njërë të tyre më. Edhe, se më kujtove edhe një gjë tjetër ti që atë s'ka për të harru kurën, sepse kur isha në një festival për para demokracisë, isha i këngë shumë të mirë të Gazmen Mullajt, edhe ajo këngë duhet ta njihni edhe hoqë, është sa herë më te pritur te vendi që unë e di, mes shutre te kuera, të dy të ndajnë. Po, a që një këmë shumë simpatike. Po, ka qenë vërtet simpatike. Dhe e kishe bërë për mua për në festival. Dhe bënim prova atje, më thoni gjithë këngëtarët e ka shohë, sa këtë zesh me kene shumë mirë, bukur, bravo, qimi, unë sa kisha këngëtar i rinë, para demokrati. Edhe, dhe koridoret aty, për radios, me dy këngëtare nga këto, më të njohur e të asaj kohë, thot mua njëra nga këto, më pëlqen kënga jote, shumë simpatike, edhe ti ke zë shumë mirë, po kënga ime tha, jo ti është, më pëlqen kënga jote, thot. S'me pëlqen? Më pëlqen, tha, unë do marrë çmim, nuk më pëlqen i thash kënga jote. Ka e tha, do marrë çmimtarën me ato, thash, si pëlqen? I thash, po mirë më ti mund me ndosh që të marrë çmimtarën, thash, po për mua e thash unë, ajo këngë nuk meriton të marrë çmimtarën. Ti mund gjedhësh një këngë tjetër për çmimtarën. Dhe diti ajo mërzit e filloj të thoshte më i kare ku me veshtin ta këmë, bëj gabim mund tha që po pyes tha që çfarë ke vesh në këtë punë. E në filloj të më thëndonte. O ti zonjë thash që nuk ti se ke bërë këngën ti, e ka bërë kompozitori thash unë. Ti po do të çmimtar me një këngë tjetër se ajo s'është për çmimtar, kaq. Ajo ishte mikja e ngushtë e drejtorit të radio televizionit. Dhe ai vjen të nesër në prova aty. Edhe dëgjoj ishte sepse edhe në mes provave, dhe kur vinte ai,
se kishte një autoritet absolut, linjës të gjithë drejtorët e radio, veta me mrapa aty fundi. Pa diskutim. Dhe nuk lëvizte miza, se ke shumë autoritete. Por e tha, është një këngëtar i ri këtu, më kanë thënë fjalë të mira thaj. Edhe unë isha. Thonë që më thëmë, unë e këndoj të rëmë, Majgullin, dhe kur të unë të atë më përësit, ku shkon të mos ullëta. I bjonë zë më. I tha këzë të mëtë, po këndon si Jugoslav. Këndon si Jugoslav? Si Jugoslav, po. Po, ma... Edhe unë, si ajo natyra që unë s'kisha kompleks, e thë dëgjo shoku drejtor, se shoku drejtor ku isha të re. Po, normal. Dhe Ramiz Alia, po të më kishe thënë këto fjallë që është presidenti, i thëshun, do t'i thëjë kështu, unë s'kam të bëj fare nga Ukrainë, jam nga Labria, punoja edhe në ansamblin ushtisë unë atë kohë. Punoj në një institucion ushtarak, i thash, ku këndojmë vetëm marshe, edhe nuk kam të bëj fare nga Ukrainë. Edhe ky thot, gjo më djallë të më, se ti qek edhe në vrikë të më. Tu ka muzikanta që e përcaktojnë, unë jam drejtor, këndoj edhe njëta ta gjykojnë të tjerë. Ama mua më dhe këngët, me thëndërën se e kisha marrë goditjen që do vinte ky se ta një mos më qimë ta pse bërë Allah me atër se është miki e drejtorit. E nëse, e këndoj edhe njërë këngën unë, edhe vetë të ullëm, hajde këtu, prapë. Asin shprisë, nuk më të tëndë njëri. Ta, nuk është faj jotë, faj në ka kënga, kjo këngë ka motive kosovare, faj. Kosovë? Qa viti ka qenë shrim kjo lloj bisede? Nga 87-a, 86-a, disa stilë. Shi. Edhe në kohë i pas kanë paragjikuar kosovarët? Sa për momentin desha me i thënë një ore, po a janë shqiptarë këta kosovarët, apo? Një për fash, ja shumë se a ishte antarë dhe i komitet qendror. Po të shëtim, po të shëtim. Ti biles e pas e zgjatë shumë? E zgjata që kisha drejt. Të kuptoj, po kush ka pyet për drejt atër? Po, si shte se ta thash atë që nuk ishte ti të qunë i pa mbrojtur. E kam parasysh. Si më qefi dhe. Unë në institucion ushtarak, që s'kisha asë një problem atë, isha i nderuar. Familjen e kisha ashtu, gjithë dhe shumë probleme kështu qarë me policinë se kam gënuar njëherë ku isha adoleshent. Jo, po mbën shumë çudi kjo motive kosovare me fjalë. I pasën urryer që atëherë këtë gjëra. Shiko, e doli muhabeti nga që tha si Jugoslav, e pa që unë ju turra që ku s'kam dërfaq në Ukrainë ndi. Dhe kishe drejt. Tha, është motiv. Dhe i puna ishte që duhet hiqesha unë nga festivali, tha s'ka këngë duhet të festival, duhet hiqet. Edhe u hoqa ajo në festival dhe kënoj një tjetër për saj, Robert Alia e ka kënu më vonë. Me fjalën duket se pas ke nis karrierën mrapsh në për festivale. Mrapsh. Ja, kjo është jesh rebel. Kjo ishte natyra ime. Shiko, dhe them, okej, që të futemi pak tek ajo në atmosferën e këngëve. Që keni më të mirën ju, okej, ju keni shumë gjëra të mira, po flasim për te kënga. Do i thoja teknikës të na Bledit, nëse është mundur të na vëj këngën që ne kemi menduar të fillojmë me çlimin dhe ta dëgjojmë dhe ta interpretojmë pas së mbrapa, ta komentojmë. Falenderoj Blendi edhe nga unë. Blendi kishë emrin ai. Blendi ne kemi Pogadecar. Po mirë, shumë mirë. Respekt të Blendi. Ele si flutu, lune shumë e bukur, gojë më si mjalta, sytë më tërsi se nata. Kur unë shikohoj, hop hapin e ndaloj, dhe syve t'bukur me dashni shikoj, jo nuk të haroj.
Të dua me gjithë shpirt, nga zemra unë së ndaj, në sy më rrim për dit, me vete të mbaj. Viola, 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 yll dritt lule gjan o sa të tua. Viola, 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 më shiko dhe mbeso të tua fort. Viola, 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 yll dritt lule gjan o sa të tua. Viola, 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 më shiko dhe mbeso të tua fort. Si flutur, lule shumë e bukur, gojë mbëll si mjalta, sytë më të zisen ata. Kur unë shikoj, hapin e ndaloj, dhe syve t'bukur me dashni qikoj, jo, nuk të haroj. Të dua me gjithë shpirt, nga zemra unë së ndaj, në sy më rrim për dit, me vete të mbaj. Viola, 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 yll dritt lule gjan o sa të tua. Viola, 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 më shiko dhe mbeso të tua fort. Viola, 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 yll dritt lule gjan o sa të tua. Viola, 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 më shiko dhe mbeso të tua fort. Viola, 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 yll dritt lule gjan o sa të tua. Viola, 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 më shiko dhe mbeso të tua fort. Viola, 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 yll dritt lule gjan o sa të tua. Viola, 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 më shiko dhe mbeso të tua fort. Viola, viola, viola. Shiko, vërtet ka qenë një plead e jashtëzakonshme, me fjalë sinqerisht. Tani, kur ka qenë kjo këngë? Qa viti? 92-shin. Sa kemi filluar të marrim frym në shqiptarët. Jam i moshëm shumë. Jo, po shiko, Viola, tash e di se do më largohesh, por është një indicje personale, diçka kështu, a kupton po? Çfarë është Viola? Shiko. Jo. Viola është emër femre. Viola është lule. Viola është instrument muzikor. Qeni ju artistët të burrot. E kuptove tani? Unë kuptova, por kaq këtë i dimne, po do donim qimin e 92-shit. Është dhe instrument muzikor. Qaroj edhe këtë viola. Kjo ka qenë këngë pjesëmarrëse në festival? Festival të radio televizion shqiptar. Dhe si u prit kjo lloj këngë, kjo lloj rrymë, kjo lloj teksti në atë kohë? Shpritur jashtëzakonisht mirë, bile, nuk më harruan emrin, në thishtin Viola. Thash me emrin, Viola. Ta herë më binde dhe i natë, kjo është emër femre. Edhe në gjëve është me
Zeve shumë me nejtë, e përika You are listening to Po morët në një çmim me këtë këngë? Jo, nuk e se mori shpim, po shpime e shqorë, por shpimet janë Apo thuj ti, përgatitura. apo thuj ti, ma është mbrapsh sa kishe nisë ti, çfarë çmimi do merresh ti? Po, unë me problem, kam qenë problematik, sepse, jo problematik, po, sepse unë, thash, nuk një konjunktura, nuk një pje konjunktura, edhe së bënd të sujit të si. Edhe ku, edhe mbas 9 vjetës kam pas probleme me këto, me këta që bëjnë këto organizimet e festivalit, edhe atë më janë historia që duha dhe t'i përmend. Jo, kuptoj, sepse unë... Qiko është një gjë këtu. Ne Bërzion nuk jemi mësuar, ose unë të pak në pamasë të tjerë, nuk kam mësuar të servidosem, ose të shkojt të dera, aty të zëradhen, aman më merrni mua të këndoj dhe unë bëja, në do mirë, në zahajt mirë pashe. Edhe, kam qenë i kësaj lloj natyre, nuk ishte se ka këngëtarë tjerë që paguajnë leke, rrinë aty me misira, me shoqëri, o do të shkojnë festival, o sa... si se të dhe... Unë se kisha këtë manime madhe kështu. Por besoj që ju keni fituar çmimin më të madh, sepse keni fituar çmimin e publikut, e popullit, e njerëzve, kujtoheni edhe sot, pra mban mend këngët tuaja. Imagjino atë që unë jam shkëputur nga vitet 2004-2005, jam shkëputur, edhe kam tentuar një 2 herë të çu këngë atje, s'ma kanë ashu sepse janë personat që unë nuk i servidosim atyre, edhe kaq edhe unë jam shmangur dhe vetë. Ju kuptoj. Dhe akoma dhe sot kujtoheni, mi fjalë, ndiqen këngët tuaja dhe pash që në YouTube kishin bajegi ndjekje këngët tuaja, mi fjalë, kishin shumë shikime, klikime. Jo, shiko. Unë voni kam dhirë ato, se i kam përfituar dhe tjerë nga këto, po. E di qa bëri për shqyvetashu që të këngët e shekullit, që aty ka këngë që janë vlerësuar me çmime të para, me 2-ta, 3-ta, që kanë ndërje honë shumë të madhe, dhe unë gati me këto TikTok, Instagram, Facebook, jam gati me i klikuari më... Dhe më kam shumë like, se sa gjithë ta që se mendoja që mund të isha unë me i klikuari. Kjo është më e bukur pra, kjo është ajo... Kjo më gëzon shumë mua. Çmimi varet, çmimi davat, çmimi e mes e merr, çmimet janë objektive, nuk janë objektive fort. Jo, po ju... Shumë mua që mbas kaq vjetësh, prap kënga ime rri në krye, pëlqehet, klikohet, dhe më shumë nga gjitha ato tjerë që kanë marrë çmime. Po pra, kjo është fuqia që ju keni përcjell dhe keni dhënë, sepse, nuk është çështje kënga, por problemi se ju keni qenë edhe një model, keni qenë edhe një motivues për rinin, keni qenë, pra, ka parë rinia e saj kohe, ka parë tek ju atë rebelin, po themi, atë motivin, atë, mi fa sigur, sot këta të rinë kanë të tjerët, kjo është ajo që ju keni dhënë më shumë mesazh. Shiko, unë praktikisht, unë kam qenë rebel që në kohën edhe të kohës, i ke lezuar pak a shumë të gjëhet mjetë, i ke lezuar. Po, jam përpjek, kam hyrë dhe ke Facebooku ju, jam përpjek. Unë nuk kam folur atje për shumë që ndiqa modën e këto, që si pranoja këto gjëra se do gjithë vëllagjës i du t'i hiqesh antena, unë se hiqa antenën që merrnin këto televizion të huja. Kam pas shumë probleme nga këto, pas mund t'i them gjithë dhe shik. Ky rebelizmi im, për shumë, u shfaqe edhe në festival të të këngë. Që një çudi e madhe u duka të rejtë që pse dola me palta unë. Dhe themi edhe, ke pirati zemrave, kjo me palta? Po. Shiko, të ndërruar miq, do në thosh vetë të qim. Se më thoshë pse dole me palta, ti më thamë, se shoshë me palta më s'kenë. E po i thash, ne s'ta kanë ngjetë gjë, ne femrat për të zhvishen, ne na kanë ngjetë të vishen një thash. Ka qenë 97, po? Fillon femrat të zhvisheshin atë kohë, dini me trupa kështu të zbuluar, dhe unë që të them dhe shi, do them që
Ne që po gjvishme femrat, ne në bjetë vishemi, se do të gjvishemi dhe ne. Po, shiko, ju keni patur një veshje interesante. Palto burrash e shall grash. Tani këtu si u ndjeti jo, po si. Ja po të bëj një pyetje, e kishe parë herë në botë të veshje? Jo, asnjëherë. Po kjo. Sot e shefti se Dani sot me Sot nuk ka gjë dallim tani, s'merret gjë vesh tani kush është burrash, kush është grash, po. Tash çfarë veshin? Po prapë. I bëj shumë përshtypje dhe sa e ka vetë si ka bërë salla ku doli. Çush kjo? Kjo. Kur e lexova sot, të drejtën sot e kam ditë. Me fjalë tamam arsyen e daljes tënde me pallto, dhe është me fjalë sot e gjeta, por kam bërë një pyetje vetes. Ore, ky njeri ka qenë njeri në atë kohë, çka ka prirë mendja, çka ka menduar. Po tash unë s'kam pas kontekste, më çam bëj jep në mendje e bëj, si ka problem. Pra, ju keni qenë... Më ka dëmtuar, jam bërë barikadë për shumë. Kam dheuar me kënduar, dhe atë në atë kohë, toni e që në Jugoslav, është në këtë kohën e demokratisë, po ai është problematik. Jam njëri problematiku. Vare më. Ka problematiku jam unë. Ose të jam opinionin tim. Si që thash asaj, që mos kënë e të sështë përshmin, dhe s'mori qmin. Gjithë i këngëterët marrë shmin pari. Po thëmë, je pasi filluar mrapsh që në fillim. Dhe Mrapsh. Po më shkruajnë disa miq në Messenger dhe më thonë, Leonard, keni fol boll, por pirati ku është? Bledi, pirati në zemrave. Duan këngën ata. Duan këngën. Po pra, lezi. Si një vagabond që fatin e sfidon, në avujt maramandës një dashuri kërkonte. Sa zemra kishtë në mbyë, sa puthje kishtë edhe, por kur vit dashuris, këtë mbëmje kishtë e zë.
kam dreqëri që vjetën i pa dashuruar, o vagabond në dashuri. Ti gentleman ke qenë dikur, sot je i vetëm bajeri, e ti cigaren gjenë në fund, dhe ty mi ngrihet monastir. Si një vagabond, apin e sidonte, në avojt maramëndës, në dashuri kërkonte, sa zemra kishtë mbyë, e kishtë dhënë, por kur ti dashuris, të përmir kishtë zënë, o pirati zemrave. Përse, që zemra ti brakti, se vajto, pirati këngësime. Përse, ti zemra nuk e gjete, vajto, o lundër të padete, o pirati zemrave. Përse, që zemra ti brakti, se vajto, pirati këngësime. Përse, ti zemra nuk e gjete, vajto, o lundër të padete, o pirati zemrave. Përse. Shiko, jo se është jeti në bisedë me mua, apo jo se jam unë i ati brezi, por sinqerisht është super këngë, super interpretim, super këngë, super fjalë gjithë, lundërtar pa dete. Imagjino çfarë fjala. Shiko, do na shpjegosh pak të Piratin e zemrave, teksti, kush, si nga erdhi ky tekst, orkestrimi. Të një gjohën ty, për tekstin shumë, unë kam pas fami shumë të ngushtë, për shumë burin e Irma Libohovës, po Adi Hidën, po Jorgo Papingjin, po patjetër. Alqi Boshnjakun, e ta emat njohë. Alqi Boshnjakun, me të pasi mirë ka qenë shumë vëllai. E mban më dhe Alqin. Patjetër, po si jo. Rrini me ata dhe ishte periuda që do tonim kënd për festival. Edhe udu në i bisedë me tupi kafe, i thashun, i them, ore i thash, ishtë njët një titull bukur këngë, po ishim 6-7 veta nga këta, emrat që të tash. Pse? Edhe njëri thoshe një emër tjetër. Kur ky buri Irma Libohovës thot pirati i zemrave, thot. Kjo më pëlqen thashun. Wow. Dhe Alfred Kaçinari tash, si një gjeri gjatë serios që i masë. E di, kush është Alfred Kaçinari. E di, po si jo, nuk po duhet të cek me fjalë, po Alfred Kaçinari u ka ndaluar që po smedhet në festival, u ka fshirë këngën, apo jo? Po, po jo më tha ky, kjo nuk është titull këngë, kjo më tha mos bëj gabim tha me këtë. Ore këtë do mbaj, thashë, mos e diskuto. E fillova t'hyrja ta vargjo. Hyrja vargjo unë, e thash, ore kam gjetë tash kush mirë fjalë tjetër. Dhe hop aty, u bënë ta fjalën e shokut, u mendova mirë pastaj dhe vetë, e përfundova, dhe u bë kjo që është sot me këtë. Por, fillimisht, aty kanë hedhur nga një fjalë ose nga një varg, edhe një 5-6 veta tjerë në fillimet e këngës. Kanë edhe këngë nga ata shumë e bukur, se ishin shumë mendje. Pavarësisht që pjesën më të madhe e bëra unë, po më ndihmuan ata me shprehje, me fjalë të reja të papërdorura. Sepse unë kështu i kërkoja, dua fjalë që nuk janë përdorur. Po, kjo është e veçanta. Jo era, jo fladi, jo lullet, jo dielli, jo hëna. Po, kjo është ajo. Kjo është ajo e bukur që ju karakterizon ju. Dhe por orkestrimin kush ka bërë kësaj këngë? Fredi me Shërnik në atë kohë, ajo historia ka ndodhur mas Prijatit, ajo që me Fredin që futi. A ka ndodhur mbrapa ajo? Jo te kjo. Po, më mbrapa. Po. Zot. Alfredi, deri këtu kam qenë me Alfredin, unë pastaj u prishe me atë, edhe unë mas prishe sotit nuk kthye dot në radhë të festivalit sepse ai ishte aty.
Pa diskutim, Fredo Qinari ka qenë aty, Shpëtim Saraçi, ka qenë aty edhe? Po pra. Pa diskutim. Po, shiko, e kishi menduar në të kohë që kjo do ishte hit dhe pak a shumë, kush ka qenë mosha juaj në këtë këmbë? Shiko, unë pata sukses edhe me violën fillimisht. Ja, patjetër, përse ke Pirati i Zemrës, me fjalë, kujdo që ti thuash Pirati i Zemrës, njohin direkt. Po, kjo i vuri vullën pastaj. Edhe unë në vend që në atë kohë që mora në qik që një emër, një popularitet shumë, aty mu vu që pari mu ajo stopi, pam, në asaj këndin. Po, shiko, ju si rebel që keni qenë vazhdimisht dhe si mbrapsh, si keni nisë ndoshta karrierën e këngës. Më fal. Ja qa rebeli që ka mund të shifte, hajtë pa më rebel, po unë nuk i bëja njëri të dëmë, unë i bëja vërtësime dëmë. A i tjeti e qoj këngë në festival dhe ma fshin këngë në mua të shi, dhe unë e ma këngë të shi, ku është fa im? Nuk po thëmë, shiko, nuk po vë fa ju, por duke patër parasysh që ka njerëz në duke të mëdhenj, po brenda të vegjël, e kanë pak vështirë të ka përdin të ndryshimet apo këto lëvizjet e mëdha, sepse, shiko, thash pra, jo për ta thënë se je ti në emision, por ti dhe disa të tjerë keni qenë, si thush, kundra petal të asaj kohe, pra që e kanë pas pak të vështirë të përthithin atë ecjen tuaj, ecurin tuaj, sepse keni qenë më përpara në shumë gjëra, mi fjalë. Është vërtet, janë shumë gjëra që një ka të bëjë xhelozia sot e. Po pra, a kupton? Ka këtë do, çakaj, tjetrin do, unë kam shumë do se ty se të më dëgjosh mua se ndryshe ti ose ndjove mua, unë s'të leve të nësh, pare. Kjo është... Janë dhe këto gjëra më. Po këto janë... A kuptoni? Këto janë ato kryesore që të stënën. Lufta për ekzistencë. Edhe unë thash që jam nga ta njerëz që nuk trokas, njëherë trokasin derë. Më hapi njëherë derë, nuk di më, të thjesht pare. Shumë e vërtet. Pirati i Zemrave pa të marrë çmim në të kohë? Jo më, çfarë çmimi? Unë isha problematik si mas atyre, këton t'i çfarë çmimi. Imagjino. Kjo është. Shiko. Ti që ata njerëz aty ishin mësuar ti që t'ju vinin mbrapa, t'ju luteshin ti që rastin t'i bënin, edhe unë nuk e gjenin dot të gjë, kështu që nuk dua me fol më shumë se të duket ku po mburrë. Okej, kuptoj. Jo s'po mburreni fare, por po thoni realitetin dhe po përpiqeni të jeni shumë modest madje në ato çfarë ju po thoni. Pikërisht. Po, shive, nëse që edhe nuk thuan se njerëzit jetojnë, kanë rritur, kanë bërë fëmijë, kanë kalamajt, ku dëgjojnë për babin që ka bërë kështu, ka bërë ashtu, të vjen mirë dhe jemi qik edhe kështu të kujdesshëm duke folë për njerëz të tjerë. Sa i mirë. Po normale se unë mendoj si për veten time për shembull, po. Po sigur mendoni shumë mirë sa kështu. Për shembull, po dëgjoj fëmia për teatrin për shembull që flitet keq. Dhe unë prandaj nuk jap shumë gojës për të folë për tjerët, dhe kur kështu jam shumë i kujdesshëm, nuk them emra, po. Me kë këngëtar keni patur në një moment më zhdashur një moment ta them një atë për Fred Kaçinarin, sepse unë isha i smur, u operova nga kaku si për mëshis, u operova, shkova në spital, dhe mjeku më pramu qim tha një për një mos këndosa sa të kishet mira jo plaga. Dhe unë, në kohë dhe kohë e këngë festivalit, bëj këngë, bëj sakrificë në vetën time, dhe vjen puna që nuk tregohet kënga në komision se e kishim këshirë. Soti, është çfarë mund të bëjë këtu? Doja unë, kështu pa fol, pa i thënë tjetër, pa ndodhur, s'është kënga. E kam sjell këngën ka se nuk është e fshirë kënga, dhe nuk e kam tregu fare në komision. Dhe ti kur ja kërkon aty, me dashuri e me misti që keme atë, ai nuk të përfil fare, dhe sot e ke sjell vetë ti sot kështu. Si më qolla unë të marrë pjesën, jem pjesare të gjitha, si e qolla unë, ta kënë, You are listening to Window Radio. Normalisht,
Në këtë lloj gjënie ti do reagosh në çfarë? Shiko, do të nxjerr një koment që më vjen, thot, shqyqysh që pas ka gjetë gruar Shkodrana, thot se s'pas ka pas burr nëna me mblell këtë njeri. Po ne kemi dhe në gjak si shqiptarës durojnë do të shup, dhe ai që flet, dhe ai që thot, dhe ai si puna ime është që thot jemi në gjithë. Po pa diskutim. Ta jemi. Jo po, shiko, hakun tjetri. në Shkodranët themi një shprehje. Kur gruan nuk e pyesim, po çfarë thot gruaja bëjmë. Jo, s'jam nga Johan fare unë. S'jeti. Shiko, tash këtu e nxorre dellin e Lagoris, po jo si çun Tirane. Vëndë. Shiko, jo për të larguar nga muzika, por për të dhënë pak kohë edhe letërsisë. Me fjalë ju keni studiuar gjuhë letërsi dhe kam bërë re, kam hyrë bajagi shumë në Facebookun tuaj, me fjalë dhe vërtet kishte poezi dhe vargje të mrekullueshme. Më thon tani se mi po bëj një libër, Po prita, s'ke bërë libër akoma? Bëj një koncert me këngë. Akoma s'ke bërë libër? Nuk e bërë libër? Jo, po mendohem. Po çfarë do të mendosh tash, ti kishe gjithë aty, ti kishe një 2-3 libra, vetëm sa pashun në Facebook. Çfarë do të mendosh? Kam në 100 ca poezi kështu që kam. Ose dita unë përpoqja të lexoj me fjalë të shifsha dhe ishin vërtet shumë interesante, shumë bukura, bile se shpeshherë mu duke shumë më i fuqishëm edhe në këto të shkurtrat me fjalë, që i lije shumë për të... Jo, të shkurtrat i kam shkëputur nga ato gjata ato, kupton ti? Nga poezit e gjata që janë 5-6 strofa, 10 strofa i kam shkëputur nga gjata. Zo, kuptoj. Shkëputur nga poezit e mia. Kuptoj. Dhe gjëshi poezit e tjera atyre marr bërthamën, nuk marr ato më kryesorën. Kam parasysh. Po, si ka mundësi që nuk ke botuar libër? Uro? Si ka mundësi? Po ja pa ky jam unë, pse s'këndon thotë ja. Unë jam thonë edhe për të mënduar, po s'du ja. Ti tani kjo, okay, ke qenë i çuditshëm atëherë, po vazhdon të jesh i çuditshëm edhe sot. Po për shembull, tash pse mos të ketë publiku libër tëndin pra me poezi që të njohë edhe atë çimin tjetër, çimin poet. Se okay, këngëtar, po tani ti po thua, ti the edhe një gjë tjetër, që unë si kisha menduar, ti the bëja një koncert. Po mirë, koncert recital, ke bërë ti ndonjëherë? Jo, s'kam bërë. E di pse dua ta nxjerr librin? Se duke nxjerr librin, unë mund bëj një koncert ndërkohë me ata tuajt që do ftoj aty për librin, bëj dhe zgjedh disa këngë më të mira, dhe bëj një koncert të shkurtër, me që unë s'kam bërë ndonjëherë koncert. Si ka mundësi që individual. Tash më fal, ti që nga distancuar, si thosh kështu, fare nga këto, me fjalë pas e kaluar në atë botën tënde dhe i pas e marrë gjërat me shumë, ngadalësi. Jo, ja, të kohë që s'kam bërë, që s'kam marrë me këngën, po në fakt u merr çdo ditë me këngën, ose që s'kam bërë poezi, kam marrë me poezi. Nuk kam ndonjë kot bosh me kjo. Jo, okay, nuk e kisha të kjo, por kam të pjesën e fjalë sepse duke patur parasysh që tani si thosh janë edhe mundësit më të mëdha me fjalë sepse është teknologjia, janë shumë mundësi dhe duke patur parasysh që ai backgroundi juaj më shef mua ti që mund të bëj një rap, për shkak të hip hop në gjë kështu. Shef mua. Shiko, të kam problemën, për natyrën time e bëj, ose kam problem. Jo, në çdo rrym ndoshta do të imagjinoja, por vetëm tallava aty nuk të imagjinoj dot. Atë e bën dot? Tallavan? Se ndoshta tek të tjera do thosha e bën çimi. Tallavan nuk e di, aty s'e shoh.
shiko, një minut të ndajmë kategori. Tallavaja është gjëja më e thjeshtë. Nëse të ka muzikë më thjeshtë, është tallavaja. Pse? Sepse po të njohësh muzikën në mënyrë harmonike dhe strategjike, ajo ka është nuk e kisha, shiko, nuk e kisha ke vështirësia muzikës, por duke patur parasysh karakterin tënd, a kupton, duke patur parasysh që ti merr përsipër këto të vështira apo këto rryma të tjera, a ke parasysh dhe ndoshta më thon të këndosh tallava, ndoshta do të rishë, kurse pop, rap, dhe merrshe përsipër ta bëje. Unë kam aty në YouTube, për shembull, Napoleonit, kush kështë Napoleonit, popullore. Se pas kam gjetë, se të kisha gjetë këtë, dhe kisha transmetuar direkt. Jam të sa këngë aty aty. Unë s'pas kam hyrë dhe po të kisha gjetë dhe kisha ashtu. Në fjalë nuk më pas ka dalë. Kështu që nuk e kam problem të bëj një hip nga këto tallavat të futit, hip hop e kështu, reggae, rap, ku duhet të bëj. Po, të shika rryma sa dush. Pastaj, shiko, unë për shembull, nëse e njeh ti ke njëri për Zuckerën për shembull, Zuckerën. Po. Edhe më pëlqen shpeshherë. Jo të gjitha, por më pëlqen. Lucio Dallën e njeh? E ke dëgjuar? Dëgjuar, jo, nuk e di. Tash mos më fut shumë mot të këngë. Se shiko, unë jam një tip që më pëlqen muzika, por jo se merrem shumë me bika kush e këndon, kush është këngëtari, këto. E kam kënduar të Zuckerës, një këngë nga Zuckerë, dhe shumë nga këta më kanë thënë more, je ti apo Zuckerë, se po të marrë vesh që ku je ti më burrë. Ke kënuar ti apo jo? Po unë me kam kënuar dhe më shkruat se më gjaka zëri pak me atë dhe çfarë bëjmë dhe. Ti këndon edhe në italisht? Nga këto këngë që janë balada, që kanë melodi, aq bukura. Tash të shkosh te hip hopi, te këto, po të mund të unë, po të kem në studio aty për shembull, unë kam një studio aty muzikore, po që kaloj orë, po jo për të ekspozuar këngët e mia. Do të marrë të fu studio aty, do të bëj më të mirë nga këta që shef ti nga hip-hopët të shef studio. Që ata që janë shumë këngëtarë, ata që janë folës, një i flet atje për ta dhe thot ka fjalë që si me shpesh ka thonë. Dhe gjëja më e thjeshtë më t'i bërë ato, kupton? Kuptoj, kam parasysh. Dhe shiko, puna është kush bën gjëra të vështira, po thjesht ti bën kush do ti. Jo kuptoj. Këtë kjo kisha pra tek natyra juaj që me këto të thjeshtat, me fjalë nuk o shoh, thjesht si natyrë, me fjalë nuk duket diçka që s'merrem me këto. Por shiko, kush është mendimi jot? Me fjalë, ka sot kritizjer të artit të përgjithësi, por po vetëm për muzikën. Unë bë festivali, për shembull, dhe unë jam gjithmonë kritik edhe me festivali. Se nuk mbetet asnjë këngë, valla, dëgjon ai këngë nga festivali që ta jep ata se kanë diku këtu, ku e dëgjon. Jo, të mbërtën jo. Çfarë dëgjon në ambientin e tij? Muzikë tjetër, ka lidhje fare me festivalin. Domethënë, harxhohen gjithë ato miliona lekë që harxhohet për festivalin e Ratejonit. Dhe nuk mbet një ose dy këngë që dy këngë. Po tash nga 150 këngë që thonë ata që kanë ardhur për festival dhe pastaj janë vlerësuar 30 për bën festival dhe pastaj nuk dëgjohet asnjë gjë tjetër, ku ti vlen ky festival? Dhe duke pas parasysh që akoma më sot përmendet për shembull këngët tuaja Aleksandr Gjoka, Elton Deda, Makashi, që edhe Makashi është bajegi larguar po themi nga skena. Sigurisht më, po janë këngë që i kanë regjistruar po kanë qenë këngë bukura, më thuti çfarë më mend, më ndaja dëgjoj festivalin të çfarë më mend i këngë, na thuaj. Vërtet, sigurisht. Është unë jam nga vetë që edhe bëj nga çik kritik se vjen e keq më na thon ka kritik lidhen aty ata i bën qevin vetes gjithë ato festivalistët. Dashim me veten, po mirë valla, ka një vëllë, ka mundësi që ky festival të bëjë sa këngë bukur të thjeshta, më ajo këngë me udhërime, kush udhëra se të përkasim shumë. A kupton? Vërtet dhe besoj që
besoj që duhet pa tjetër, mi vere, është humbë fare pjesa e kritikës, pjesa e kontrollit dhe po degradon arti. Jo se kemi gjë të re me këta të rinj, po siç është festivali kombëtar, me fjalë, ai duhet të ketë disa kritere të qarta. Shiko, unë them që ka këngëtar shumë të mirë edhe nga këta të rinj. Patjetër. Ka dhe këngë buka, po që nuk janë festivalit, janë këngë që janë bërë kështu në për këto studiot edhe gjejnë për YouTube edhe për këto. Ka këngë shumë mira që janë në tregore. Patjetër, pa diskutim. Pa flasim për një festival që festivali investon shteti miliona lek për të bërë atë dhe smetet as i kanë, nuk ke Festivali i Shqipërisë është si Sanremoje. Është si Sanremoja italiane, e Italisë. Ne atë Sanremo kemi. Ore, kënga shiko i dashur. Ku bëhet kënga nuk e bën njeriu për veten e vet, mirë për veten tënde. Po kënga nëse nuk lë gjurmë atje në popull, sepse ajo është bërë për ta gjurë tjerë, të argëtojnë tjerë. Dhe nëse këngët nuk të argëtojnë pjesën e madhe të popullsisë, atëherë shkënduhet ky festival mua sot vëlla, për çfarë? Tek masa lek ata që bëjnë pjesë të festivalit. Pa diskutim, nuk diskutohet. Shiko, ka shumë. Si keni marrëdhënie me këngëtarë të ndryshëm? Me kë mbani më shumë marrëdhënie nga këta këngëtarët e brezave tuaj, brezit tuaj? Po gjithë me Eltonin, me Sandin, me Makashin, me Mon Mansakun, me Kozma Dushin, me Luan Zhegun. Çma kujtove Kozma Dushin? Eja o shoku ynë, si ka qenë? Eja o shoku ynë. Ka qenë kakë bukur dhe. E Kozmajt. Kozma Dushin. Ka qenë edhe ka një këngë shumë bukur, që ka ngellë edhe ajo, me fjalë. Edhe ajo lule në dritare. Po, Allah ka qenë shumë bukur. Kanë dhe tekstet, janë dhe tekstet e bukura. Po, se ka pas tekst. Ka pas poezi, ka pas mesazh. Do bia bashkë me tekstet, po. Çaloj njëra, çaloj dhe tjetra pastaj. Nuk diskutohet. Bledi, do na japësh në transmetim atë këngën tjetër, sepse do pyesim diçka pastaj çimin. Po djem këngën atëherë. Djem këngën një herë. Se më thuaj se dashuroj, përse të buaj, ku më hike, ku më humbe, në hapësirën e pafundme, të kërkoj si Perëndinë dhe këndoj Ave Maria, dhe për ulem para teje dhe këndoj Ave Maria. Mbulonja puthi për këdhelje, kujton, kujton, pesti me së bashku lule dele, më do, apo s'më do, dhe rinim të lundronte, vele ngrisur dashuri, dhe besonim njëri tjetër, sigur t'ishim dy fëmijë, dhe më thoje je e imja, që në fund të jetës son, por një flak lule t'i shkru, dashuria ernum, dhe se di nëse dhe emrin ma kujton. Djeja ti me ty ta fala, ban më, a e ban më, me zemër ty të dashurova, po ti se po më shkrat. Dashurin kjo misterios, i lërin me lumëturin, për se din vjen të tuaj,
lumturia kur do t'vi dhe më thoje je e im, gjetë unë të jetën son, por një flat lule të shku, dashuria ernum, dhe se ti nëse dhe emrin ma kujton. Përse o Zot, përse më thuaj, se dashuron, përse të vuaj, ku më ike, ku më hume, në pësirën e pafundë, të kërkoj si Perëndinë, të këndoj Ave Maria, dhe të ullet para teje, të këndoj edhe këndoj Ave Maria. Ku më ike, ku më hume, në pësirën e pafundë, të kërkoj si Perëndinë, dhe këndoj Ave Maria, dhe të ullet para teje, dhe këndoj edhe këndoj Ave Maria. Lumturia kur do t'vi dhe më thoje je e imja, qetë në fund të jetës son, por një flat lule t'i shku, dashuria e num, dhe se ti nëse dhe emrin ma kujton. Ku më ike, ku më hunde, në hapësirën e pafundë, të kërkoj si Perëndinë, dhe këndoj Ave Maria, dhe për ulem para teje, dhe këndoj edhe këndoj Ave Maria. Ku më ike, ku më humbe, në hapësirën e pafundë, të kërkoj si Perëndinë, dhe këndoj Ave Maria, dhe për ulem para teje, dhe këndoj edhe këndoj Ave Maria. Qemi, thëmë drejtën më ka pëlqyer shumë kjo këngë, shumë, sinqerisht. Dhe nuk e di pse më ka pëlqyer ka shumë, sepse aty kishe shumë këngë të tjera dhe shumë të bukura, por thëmë drejtën më pëlqevi shumë, por drejtën ngacmoja pak ndryshe. Beson që ndenaj në Zot? Beson në Zot? Qyro, gjatë të thotë që mi gjatë. Dëgjoj një profesor një ditë, a i ka një djarë të smurë. Edhe thot, i thot gazetari, profesori. Profesori tha, a beson në Zot? Jo, i thot ai. Se nuk beson, i tha. Por tha, nuk besoj, tha, se a jemi bijtë e Zotit neve, tha. Se na lë Zotit vuajmë, tha. Se, që kush asyre, tha, kjellë. Dhe ai si këto do të përgjigje. Dhe, do më thënë, ai, ati ti ka lindur një djalë, ku me një smundje që... Me sindrome Down, apo me autizëm... Jo Down, po një tjetër shumë. Autizëm. Ai është një fat keq që ka lindur shumë. Atëherë nëse Zoti, që nga ati ynë, edhe ne jemi bijtë atit, se i lët vuajnë, pikërisht vuajnë njerëzit që, ore, në botë, po ta shikosh i nderuar, më shumë vuajnë të gjithë të zonat që falin më shumë, që besojnë më shumë Zotin. E kuptoj. Por kisha parasysh me fjalë, okay, çim denaj nuk beson Zot, po ku i lutej aty që ndenaj në këngë, ose Perëndis, për i lutë sepse po të humbte dashuria, shumë këngë bukur. Ka pëlqyer vërtet shumë, por më së thjesht po të ngacmoj tash në mënyrë simik. Jo, mirë bëre, s'ka problem, po. Kjo është një frymëzim nga Ave Maria, tash e njohim e njeh dhe muslimani dhe katoliku dhe krishterët dhe gjithë njohin Ave Maria që është. Unë shëmbulleja një femër si ajo për shembull. Këtu desha dilja, se nuk desha të bësh, nuk desha të bëja prift, as murg, as hoxh, për... Jo, unë jam i sinqertë, femja më ateiste, kaq. Kuptoj.
kam You shumë are ndyrë këngën. listening to Window Radio. A E kupton? kuptoj, shumë drejt. E di Jo. pse, shiko, jo unë, po mendja e njeriu, domethënë një shkencëtar që është shkencëtar vërtet, e ka deri në 70% trurin të zhvilluar. Neve tjerë kemi 3-4-5%. Domethënë shisa të pazhvilluar jemi ne, njerëzimi që jeton në tokë, që 90% tjera nuk i di njërin që kur të arrijë njeriu që të ketë kapacitetin e njohur 100% të trurit vet, atëherë do mund të kuptojmë se çfarë është kjo. Të gjithë ja futi kot. Njeriu është tridimensional, njeriu është tridimensional dhe është thjesht ashtu na kanë mësuar, ashtu jemi ushqyer dhe kjo, po jo se është diçka e garantuar. Një shkencëtar mund ta ketë 8-9%. Po 90%, domethënë jemi të mangut, jemi të pazhvilluar akoma që të njohim këto gjëra që a janë vërtet as janë. Okej, Çimi, do të bëj një pyetje pak shumë ndryshe ose pak më spec, po meqense ke gruan prej Shkodrës Tamasha, e di se nuk thot gjë. Të ka mbet peng në gjë në rinin tëne, që ti vazhdon ti kushtosh në poezi apo këngë apo kështu si thosh në hije. Nuk është se më kam mbet, nuk kam peng. Nuk thot gjë gruaja jo, se ka shumë fjet, apo do në për Shkodrën, në Shkodrën flem herët. Jo, unë ka të 5 mjesë që Si po, nusja, se në Shkodrën flem herët. Kështu që nuk po dëgjon. Po jam sa të vetë të unë jam, kam qenë e natyrë që unë qarë dëshiroja bëja nuk kisha problem. Shumë më bukur. Kam qenë e natyrë çfarë doja, bëja. Po ja prishe vete s'ku do të ndaj Shumë më bukur, shumë. Shiko, si pa kuptuar, ne kemi ardhur drejt një fundit të emisionit që për me ju, sinqerisht, të flasësh një natë dimri dhe i ditë vere dhe ke çfarë të thuash, ke çfarë të diskutosh, por pak a shumë ti maceke se kush është projekti, libri, një koncert i vogël, recital, por do doja sa afër janë të plane, me fjalë, në kohë që do shohim që mdenaj me një libër, me një recital. Ka rreth një viti që kam dhe miq që më thonë, o Çim, po pse më burr, po bëj një libër. Dhe kjo jo vetëm që është bërë shtys, po kjo më ka bërë që nga që unë kam bërë koncert në këngë, që bëj një koncert, Shqipim Denaj koncert, Shqipim Denaj, me 20 këngë, 50 këngë. E thash, po bëj libër, dhe në atë spektakël që do mbledh miqtë e mi aty, më dhe 4-5 këngë, 7 këngë, 8 këngë, sa më bëj një repertor të lezetshëm, e ti bëj bashkë të dyra, kaq. Shumë bukur të dinte, po kur e ke menduar si kohë? Keni përcaktim kohë, pak a shumë? Basta edhe këtë vit që vjen. Në fjalë, ne mund ta marrim si ekskluzive në radion tonë? Jo, shiko, i mat ka dënë një tashnime, një libër për atë përjardhjen e familjes tonë, kupton ti? Dhe i ka shkruajt ai sa vjet kam këtu, sa vjet atje, nga kemi ardhur rënja e familjes. Edhe më ka dhënë amanet që ta nxjerr atë libër. Dhe unë jam duke lexuar mirë atë çfarë ka thënë ai aty, bashkë me atë do të bëj dhe këtë, kupton? Po, shpresoj që edhe për ardhjen e fisit tim, nga vim, si vim, ku jemi, nga jemi, se qa njerëzish jemi, si jemi ndarë, si jemi lidhur. Faktikisht kjo do ishte e mira për çdo këngë që ka, si thosh, dell artisti, po themi, apo të shkruaj, për të shkruar historinë e zonës vet, fisit vet. Ai ka gjetur rrënjën deri 300 vjet, ka gjetur rrënjën. Shumë bukur. Në të dhe të vijë. Sepse me gjithë televizje që po ndodh, me rinia tani
fëmijët po rriten jashtë, rinjt jashtë, a kupton, dhe do mbasin fare, do mbasin fare, dhe nëse nuk mbajnë edhe këto shënime të shkruhet për zonën, për fiset, për familjen, pastaj se do po vetë asimilohemi. Kam një detyrim tjetër, kupton ti, për të nxjerr bashkë gjitha këto. Tani ti çim bëj mamanet babai që ma botof të libër. Ti i fort je, i fuqishëm je, mendërisht, moralisht, fizikisht, kështu që mos i lënë gjërat që ne rrinë të presim, po të duam të kemi sa më shpesh, sa më shumë herë në skenë me gjëra të reja, me gjëra të bukura. Po edhe me gjëra të reja, jam duke punuar për. Presim në i këngë tjetër. So okay, librin e morëm vesh, në i këngë të re, presim. Po, patjetër, po. Do kemi këngë të re. Po nuk riu atë, jo, nuk riu të bëj. Hajde pra. Nuk ri dot. Zotit të mbajt shëndetin dhe... Mbas gjithë këtyre këngëve që dëgjove ti, duhet t'i gjë më e mirë akoma dhe mua kjo më shqetëson akoma se nuk kam po gjej dot tamam një gjë që të një hap më tutje. Më dalin zakonshme gjërat. Thjesht. Tash nuk e di kush është përshmëria juaj, por mua për shembull shumë poezi tuaja aty në Facebook, më thënë drejtën, më pëlqyen dhe më thënë drejtën ishin jo thjesht interesante, por shumë kuptim plote, dhe unë nuk kam studiuar juridikun, psikologjinë dhe nuk jam i artit shumë dhe nuk e di se sa mund vlen atë për tekst këngë, por për poezi dhe për libra të ishin shumë bukura. Dhe nuk e di pse ku po kërkon. Jo, shumica atyre bëjnë edhe për këngë, shumica. Gjithsesi, ne presim që të kemi diçka nga Shterim Denaj. Ne u përpoqim të themi diçka aq sa pa të mundësi për të thënë. Ti ke diçka të thuash që ndoshta unë s'të pyeta apo ndoshta ke dëshirë të thuash diçka? Po. Të them diçka. Po, qose Unë në atë fat falenderoj ty në rast parë dhe radion e juaj që më bët pjesë të këtij programit, kaq simpatik. Dhe tania jote sigurisht që është e këndshme, shumë e këndshme. Ju falenderoj nga zemra, edhe atë mikeshën tonë që bëri lidhjen. Pa dështim, e meriton sinqerisht. Nëse ajo po na dëgjon. Patjetër që po na dëgjon. Përshëndesim dhe atë. Dhe çfarë them unë inshallah them të dëgjojmë gjëra sa më të bukura në këtë jetë. Këngë të bukura, poezi të bukura, ditë të mira për këtë vend, për Kosovën, për Shqipërinë, nga do ku ka shqiptar, ditë sa më të bukura, sa më të lumtura të ketë të gjithë. Kjo është fjala ime. Edhe një pyetje kisha unë për fund, por dua përgjigje rrufe. Kam lënë vend vetës që t'i dërgoj ftesë herë tjetër Çim Denajt për emision? A patjetër. Që duhet të treguam unë mendjen. Të jemi njës. Shiko, jo. Po shpesh edhe kam jo i kam injoruar, po nuk kam refuzuar. Nga njëherë thua çfarë do them po të njëjta gjëra do përsit njerëz dhe kjo më ka bërë që të mund të kesh gjëra të reja ti të dalë shpesh. Kur bën gjëra të reja ke kapet. Pastaj kur thua të njëjta gjëra gjithmonë bësh dhe si bajati çik. Am kupton. Patjetër, unë me mirë kuptimin tënd, unë kam marrë disa këngë nga YouTube-i dhe unë do i hedh në server që të jenë në transmetim vazhdimisht në radion tonë. Pra të jenë vazhdimisht në transmetim, besoj që jemi okay. Jo të gjitha ato këngë vjen këtu për transmetim, ka aty mund të zgjedhësh. Kam marrë disa këngë kam marrë, me fjalë që dua që të jesh në transmetim me fjalë në serverin që ne transmetojmë në gjithë botën, me fjalë këngët shqiptare dhe aty me fjalë që të kemi mundësi që të dëgjojnë edhe të tjera, por sidomos të rinj, me fjalë të ambienton sepse jam përpjek që në këtë radio
të ketë muzikë edhe nga këngët e shekullit, mi fjalë marrë nga këngët e shekullit, me nga ato vitet 90, nga ato këngët e hershme, për të sa do pak, si thosh, për t'ju treguar të rinjve që nuk është muzika thjesht sot, por edhe ne kemi patur muzikë, edhe ne kemi patur ivujt tanë. Çimdene, të falenderoj, të jam mirënjohës pafund. Edhe të jap një këshill, nëse do vish në Tiranë, duhet të takoj të jap një këshill. Pa diskutim, po shiko, pa diskutim. Edhe ti në Gjermani e ke derën hapur. Falenderoj dhe sa që të kesh nevojë për mua. Shumë falenderoj. Do të jemi gatshëm për ty. Mirënjohje pafund dhe suksese. Je gjatë. Ju falenderoj shumë. Juve personalisht, ato prapaskenet që kanë ata tjerë shokët që ndihmojnë aty të gjithëve. Shumë falenderoj. Respekt dhe mirë pafshim. Natën e mirë, falenderoj. Natën e mirë, mirë pafshim. Edhe si bukur. Falenderoj shumë Çimi. Atëherë, të nderuar miq, ky ishte emisioni son dhe besoj se ka qenë një emision i këndshëm. Nuk e di ndoshta sa kam qenë unë në lartësinë e duhur si moderator, por unë ky jam, tani herë mirë herë keq, me fjalë ky jam. Laj thaj s'jam tjetër, por besoj dhe mendoj që ka qenë një emision i lezetshëm, i këndshëm dhe me zotin Çirim Denaj është vërtet kënaqësi të flasësh, të bisedosh, sepse nuk është thjesht një këngëtar apo thjesht një artist, por është një person që përcjell pozitivitet dhe jep emocione pozitive dhe është një person që nuk merret me bryla apo të merret me këto që ne jemi mësuar të dëgjojmë apo çfarë flitet dhe çfarë thuhet lart e poshtë, por ai siç e tha dhe vetë me fjalë ka qenë gjithmonë ai tipi jo rebel për të bërë keq dikujt, sepse më keq ka bërë vetes, pra është ai personi që nuk e pranon padrejtësinë dhe ka lënë gjurmë, po do thosha një gjurmë shumë të ndritur në artin shqiptar dhe jam vërtet mirënjohës që të tillë artistë janë të pranishëm në median tonë në Window Radio, sepse është edhe për ne si staf nder që këta njerëz pranojnë të jenë në radio, në emisionet tona, por është edhe një vlerë shtuar edhe për dëgjuesin, me fjalë që të kemi mundësi të njihemi sa më shumë me këta breza dhe me këta njerëz që kanë sakrifikuar shumë për muzikën, për artin dhe për shumë çka. Atëherë, të nderuar miq, unë pas asgjës më tepër, unë duhet të falenderoj të gjithëve përsërisht për vëmendjen tuaj, për kohën tuaj dhe për gjithçka që ju na jepni mbështetje apo kritika, dhe do kërkoja nga çdo kush nga ju jo thjesht jo vetëm fjalë pozitive dhe fjalë të mira, por edhe nëse ka kritika ne i presim me shumë pozitivitet sikur fjalën e mirë, por edhe nëse ka mendim që keni dëshirë për të ftuar dikë apo për të bërë një emision ndryshe apo ku diun, me fjalë mund të jepni ide, mund të jepni mendime dhe ne së bashku me ju do përpiqemi që idetë tuaja dhe mendimet tuaja të jenë Window Radio. Atëherë, emisionin e sonte mund ta ndiqni nesër ritransmetim në orën 13 në Window Radio, pra përmes platformave Radio Box, TuneIn apo Radio Ship, si dhe në website-in zyrtar windowradio.de. U falenderoj gjithë për vëmendjen, natën e mirë dhe mirë të qofshim në emisionin e radhës. Natën e mirë. Horizont nga Leonard Koja në windowradio.de.